Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin lajmeve të orës 13 në televizionin publik të Kosovës në minutat në vazhdim, ju njohim me informacionet e fundit. Ish zëdhënës i Rtk-s Jakub Kresniqi është paraqitur në seancën e parë para dhomave të specializuara në Hagë. Ai është deklaruar i pafajshëm, ndërkohë që ka thënë se Rtk po paraqitet si ndërmarrje kriminale, dhe isa ka theksuar se kurrë në jetë nuk është trajtuar në këtë formë. Ndjekim një deklaratë të ish zëdhënës i të Rtk-s Jakub Kresniqi. Kurrë në jetën time, në asnjë rast të vetëm, nuk i kam trajtuar njerëzit as kaq sa e si me trajtuat mua nga ndërtesa e burgut deri në këtë ndërtesë. Kur në asnjë deklaratë time nuk e kam orientuar gishtin nga popullsia civile as serbe as ndonjë tjetër. Mandej në akt akuzë përpiqni të ndoni shqiptarët në katolik dhe musliman. Unë jam shqiptar, as jam as katolik, as musliman. Cilësimi i prokurorit të dhomat e specializuara se ne qenë kemi ndërmarrje kriminale e përbashkët, për mua, shokë të mi, familjen time, që luftum gjatë, por dhe për kombin ton, nuk ka diçka ma fyse veprat të cilat pretendojnë këtë akuza. As njëra nga to nuk qëndra. Dhe unë në vitet, në mujt në vazhdim, sigurisht që do të afroj edhe fakte konkrete dhe ka fakte konkrete. Tani të ndruar shikues në linjë të drejtë për drejtë nga Haga, kemi kolegun Behgjet Begu, i cili do të na njoftoj e më shumë për zhvillimet nga atje. Behgjet, përshëndetje, nëse më dëgjon, si shkoi seansa e pare para qitjes së ish zëdhënësit të Rtk-s Jakub Kresniqi para dhomave të specializuara? Zoti Kresniqi ka kundërshtuar në tërësia këtë akuzat të dhomave të specializuara, duke i quajtur si këtë akuzat të ndërtuara mbi fakte që nëfruara nga politikë bërësit në Beograd, dhe duke i quajtur si një loj mashtërimi i opinionit publik duke fyë rënd gjithë strukturën e ushtrisë qërimtare të Kosovës. Cilësimi i ti dhe shokve të ti si një banda po grupi organizuar kriminal, është kundërshtuar nga Zoti Kresniqi, i cili ka thënë që asnjëherë në jetën e tij nuk ka drejtuar asnjë akuzë, nuk ka pasur ndonjë qëllim kriminal, as te popullsia civile serbe e as më pak shqiptare. Sot kjo seancë ka qenë krejtësisht formale për të informuar të akuzuarin për ligjshmërinë që ofron procedura e dhomave të specializuara sa i përket procesit të mbrojtjes, ku sipas procedurave se cili i akuzuar duhet të jetë plotësisht informuar për të drejtat dhe mundësitë që i ofron gjykata speciale për të mbrojtur, pasi që gjykata speciale ka të ndërtuar asnjë lloj procedurash që të akuzuarit nuk kanë të drejtë të vetë mbrohen mirë, po janë të detyruar që të kenë një avokat që të mbrojnë ata para dhomave të specializuara. Zoti Kresniqi është i akuzuar ashtu si që është publikuar akta akuza më parë për disa qendra të ndalimit në Kosovë dhe në Shqipëri. Në Shqipëri caktohen dy vend ndalimi në Cahan dhe në Kukës. Dhe për krejtë akta akuza është ndërtuar mbi 11 pika të cilat në format të ndryshme mundohen të argumentojnë akta akuzën ngritur ndaj ish presidentit Thashi, ndaj kryetarit të PDK-s, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Zotit Jakub Kresniqi. Të gjitha këto cilësime, Zoti Kresniqi i ka quajtur si shpifje dhe një tendencë e hapur e prokurorisë për të njëllosur krerët e ushtrisë qërimtare të Kosovës, të cilat si pa Zotit Kresniqi nuk i shërbejnë absolutisht të vërtetës dhe publikimit të fakteve se shka ka ndodhër gjatë periudës të ushtrisë qërimtare të Kosovës, ku roli ti ka qenë vetëm zëdhënës dhe si pas ti gjithë shka qaj ka bërë ka qenë publiket së paku në katër gjuhë, në anglisht, frenzisht, gjermanisht dhe italisht përveç gjuhës shqipe. Pra, të gjitha komunikatat e ushtrisë qërimtare të Kosovës kanë qenë të publikuara në këto gjuhë zyrtare anë e kanë të botës. Në orën 15 do të filloj seanca e parë për presidentin Thashi, po i kujtojmë që të dy seancat jenë ndjekur nga bashkëpunëtorë të afërm dhe media të shumta. Në seancën e Zotit Thashi ka një interesim pak më të madh të mediave ndërkombëtare, të cilat kanë kërkuar lejen që të jenë pjesëmarrës në zyrën e medjave për akreditim.
Ne do të jemi të pranishëm edhe aty dhe do t'ju mbajmë të informuar për zhvillimet të tjera gjatë ditës rreth procedurave të tjera që të aplikohen për dhomat, për seancat në dhomat e specializuara këtu në Hagë. Po Begjete, dhe ne të falenderojmë për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Haga, sigurisht edhe gjatë edicioneve të tjera, edhe në edicione zgjeruar të orës 15, do të mund të lidhemi drejtë për drejtë nëse do të ketë diçka nga kjo ditë, sepse realisht pritet që prezidenti thanë që të paraqitet në orën 15 para dhomave të specializuara. Ne do të vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera. Ish prokurori serb Vladimir Vukčević ka pranuar se në bazë të hetimeve të prokurorëve serb në Shqipëri, është ngritur akt akuza për udhëheqësit më të lartë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ai ka thënë se gjatë gjithë kohës ka bashkëpunuar me gjykatën speciale me thekse veçantë me prokurorin Clint Williamson. Këtë akuzat kundër Thaçit dhe të tjerëve janë konfirmuar dhe ngritur në lidhje me rastet e krimeve që kanë zbuluar hulumtuesit serb. Ka deklaruar Vukčević duke theksuar se beson që ekzistojnë prova të mjaftueshme për fillimin e procesit gjyqësor. Unë pres që këto gjykime të fillojnë seriozisht, të marrin vendime, sepse ekzistojnë të ashtu quajturat provat të vlefshme procedural, mbi bazën e të cileve mund të merret një vendim, e unë po pres dënimin, ndoshta ndodh edhe lirimi. Por gjykata është vendi vetëm ku mund të konstatohet a është dikush fajtor ose jo, tha Vukčević, duke shtuar se akt akuzat nuk është merit e Dik Martit, por rezultati i përpjekjeve të ekipit të tij. Vukčević, i cili ka qenë prokuror në periudhën 2003-2015, ka deklaruar se dëshmit të cilat kanë pasur për 11 lokacione në Shqipëri, lidhur me trafikimin e organeve, i kanë përcjellur Dik Martit, i cili pastaj, siç ka thënë, vetëm e ka konfirmuar gjetjet. Pastaj ka filluar bashkëpunimi me prokurorin amerikan Clint Williamson. Williamson sa slusha. Na kemi siguruar mbështetje logjistike për Williamson, i cili në ndërtesën e prokurorisë për krime lufte në Beograd ka intervistuar rreth 300 njerëz dhe pastaj u formua gjykata speciale, tha Vukčević duke shtuar se tani ndihet optimist. Sipas tij, sot bashkëpunimi i prokurorisë serbe me dhomat e specializuara është i dobët, mirëpo konsideron si e rëndësishme që procesi është në duart e ndërkombëtarëve dhe për këtë ai pret një qasje profesionale. Ushtruesja detyrës së presidentes Vjosa Osmani ka pritur në takim kryeministrin Abdulla Hoti. Siç thuhet në komunikatën e presidencës, takimi është mbajtur në vazhdim të koordinimit dhe bashkërendimit të ndërinstitucional. Në takim janë diskutuar aspektet të përgjithshme të funksionimit në vend. Kryeministri Hoti e ka njoftuar Osmanin për hapat e ndërmarrë në menaxhimin e pandemisë, dialogun me Serbinë, aspektet të politikës së jashtme si dhe çështjet të sigurisë. Ndërkaq ushtruesja detyrës së presidentes ka shtruar nevojën e koordinimit institucional në përballje me pandeminë COVID-19 në këtë situatë vështirë në mënyrë që të zvogëlohen pasojat në njerëz nga kjo pandemi. Kryeministri Abdulla Hoti ka dhënë detaje për takimin me ushtruesin e detyrës së presidentit Vjosa Osmani. Ai tha se ka kërkuar mbështetjen e Osmanit për kalimin e disa marrëveshjeve ndërkombëtare dhe projekt ligjin për rimëkëmbje ekonomike. Sot kisha një takim me kryetarin e kuvendit, e cila ushtron edhe detyrën e presidentit të vendit për koordinimin ndërinstitucional që duhet kemi në për situatën në për cilin po kalon. Vendi biseduam për gjitha çështjet që duhet koordinohet kryeministri me presidentin e vendit në këtë kohë. Biseduam gjithsesi për situatën e pandemisë në për cilën po kalojmë dhe kërkova edhe mbështetjen e saj që të punojmë së bashku që të menaxhojmë këtë situatë, veçanti në organizimin e punës së kuvendit, në kalimin e disa prej marrëveshjeve ndërkombëtare që janë të lidhura me disa prej fondeve për edhe menaxhimin e pandemisë, po edhe për fondin për rimëkëmbje ekonomike, dhe sigurisht diskutuam edhe për zhvillimet e fundit. Dhe u dakorduam që vazhdimisht të konsultohemi në menaxhimin e kësaj situate, por çu mesazhin e qartë, për cilin unë jam tepër i interesuar, që pavarësisht zhvillimeve politike, proceseve në për cilat kalon vendi, si rezultati dorëheqjes presidentit të vendit, ku tash forcat politike duhet bëhen bashkë për gjithë zgjidhjen, të japim mesazhin e maturisë institucioneve të Republikës Kosovës për t'ju dalë në ndihmë qytetarëve të Kosovës edhe me pandemi,
edhe me problemet ekonomike që vijnë si rezultati I pandemisë, po në veçanti për të dhënë mesazhin e pjekurisë institucionale të shtetit të Kosovës karshi komunikimit të vazhdueshëm që ne kemi me partnerët ndërkombëtar. Kryeministri Abdullah Hoti nesër do të marrë pjesë në samitin e Sofjas vendet e Ballkanit Perëndimor 6, I cili është vazhdimsi e procesit të Berlinit. Sipas qeverisë, tema e samitit është tregu I përbashkët rajonal si katalizator drejt tregut të BE-s. Për shkak të pandemisë, takimi do të jetë virtual dhe Republika e Kosovës do të marrë pjesë mbi bazën e të barabartëve. Në samitin e Sofjas do të marrin pjesë kancelaria gjermane Angela Merkel, prezidenti I Francës Emmanuel Macron, komisionari BE-s përfshinësi dhe zgjerim Oliver Varley dhe mbështetas të tjerë të vendeve anëtare të BE-s, thuhet në komunikat. Një 11 persona kanë humbur jetën nga COVID-19 si dhe janë shënuar 730 raste të reja pozitive gjatë 24 orëve të fundit. Sipas dhënave të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, numri I rasteve aktive në vend është 7278. Ministri I Shëndetësisë Arment Zemaj ka paralajmëruar masa të reja për të parandaluar përhapjen e COVID-19 në vendin tonë. Sot në orën 5 të mëngjesit ka skaduar vendimi për mbylljen e subjekteve afariste dhe biznes, si dhe për karantinimin e 7 qyteteve. Ndërkohë, policia ka shqiptuar 620 gjoba për mos respektim të masave anti-COVID-19. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka pranuar nga Ministria e Shëndetësisë masat të cilat duhet të ndërmarrin për zgjedhjet në Podujev dhe Mitrovicë të Veriut me qëllim që të mundësohet votimi të infektuarve me COVID-19 apo dhe të atyre të cilat janë në vet izolim. Zyrtarë të KQZ-s kanë thënë se do të hartojnë udhëzim të veçantë në përputhje me rekomandimet profesionale. Misioni Qendror I Zgjedhjeve do të miratoj pra udhëzimin e veçantë përmes së cilit përmes këtij udhëzimi do të qartësohen të gjitha çështjet të cilat kanë të bëjnë me këtë proces, pra me votimin e personave e qytetarëve të drejtë vote të cilët janë të infektuar me COVID-19 apo të cilët janë në vetë izolim dhe që u takojnë këtyre dy komunave. Së pari, përmes këtij udhëzimi do të dihet mënyra e regjistrimit dhe konfirmimit të votuesve nga kjo kategori dhe pastaj së dyti janë masat të cilat duhet të zbatojnë ekipet mobile lëvizëse të cilat pra do të shkojnë në adresat e këtyre votuesve, si dhe masat të cilat duhet të zbatojnë vetë këta. Parandarjes edhe një njoftim pas një sëmundjeje të rënd ka vdekur avokati I njohur Nik Shala. Lajmin e kanë dhënë familjarët e avokatit. Varimi të ndjerit bëhet sot në Prishtinë në orën 14. Shala ishte avokati I Salim Mustafës I arrestuar nga gjykata speciale për krime lufte. Nëra shikues, kemi ardhur kështu edhe në fund të këtij edicioni. Të lajmeve për këto dhe informacionet më të reja, do të takohemi në edicionin e zgjeruar të orës 15:00. Juftojmë edhe më tutje. Vazhdoni të qëndroni me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës.